Pedagogët shprehen të zhgënjur për gjuhën që kryeministri Edi Rama ka përdorur ndaj tyre. Në reagimet për TV Ora pranojnë se mes tyre mund të ketë edhe sharlatan, por kërkojnë që qeveria t'i kushtojë më shumë vëmendje punës së tyre, madje duke theksuar se në Shqipëri janë më pak të vlerësuarit se edhe në Kosovë. Si në çdo sistem në këtë vend, ka pedagog sharlatan. Punë preferoj që kryeministri të fliste jo për hallet e sharlatanëve, po për hallet e atyre që janë shërbëtor të dijes, si e quajon, se nuk i quaj pedagog, i quaj shërbëtor të dijes. Është një gjuhë që nuk i shkon aq më tepër në rolin e kryeministrit të vendit. Thjesht, domethënë me një rrogë me pikatore, kur vetë rrogatora janë poshtë nivelit 500 eurosit, ndërsa niveli minimal në Kosovë që është e fundit në Ballkan, ne nuk futemi fare në klasifikim, është 800 euro. Lidhur me ndërhyrjen e mundshme të qeverisë në autonominë universitare, pedagogët kanë propozime. Zgjidhja e kësaj pune është llogaridhënia. Ore, këto institucione që ti u ke dhënë kaq shumë autonomi, ku japin llogari, mor zotri? Si mundet që një institucion i arsimit të lartë të bëj tendra të ketë vetëm tre kategori shërbimesh? Boj, printer, letra. Nuk ekziston kjo autonomi. Kështu që ai thotë që unë do të hap ose do ta mbyll sikur është diktator ose sikur është mbreti i Shqipërisë. Akuzat e kryeministit Rama ndaj pedagogëve nisën që prej protestave të studentëve në dhjetorin e vitit 2018.